Qyre që shu ka thy. Sot kum shkoj, kum pastru pak, jeni të e pa. Që, krejt i keni pjesë këtu. A jeni të e pa? Me diska, me amortizera. Unë nisa për Kosovë. Bës është tu pik vaj pak si shumë. Ene mene mu, ras bis tu. Të mek pe marrim qëta. Qetje mrapa, është tu dal vaj. Drejtim për Serbi. Diku edhe një pas pak shihemi në kufinin me Kastravecat. Edhe te këta Kastravecat hinëm, o këta Kastravecat ma ngulën një Kastravec. Amortizerat, federa, tha këtu tha duhet me pagu të atim. E ma ngulën 88 euro. A he në unë një hajt. A he në unë.